Kretarët në dëruar kolegë dhe putet, i këti viti ka një rëndësit posaqme, rëndësit e vitit të rinisjes. Bugjet i këti viti duhet reflektoj Shqipri në 10 viteve i Shqivin. Të programosh sot, dhe naturisht faturosh si 30 vite më parë, por të nuk është gjëja dur. Po, ne kemi bërë mirë që mbajmë stimulim fiskal shumë të lartë, për qytetarët i një këtimin shumë të lartë parave në ekonomi. Kemi bërë mirë që investimet dhe publike u javim 1.2 miliard dolar ose 6.4 lek në zdojnë 100 lek prodhimit për gjithë shumë këmëtarë. Janë zhvillim, janë edhe punësim kemi bërë mirë që kemi ndarë 2.2 miliard dolar për mirëqenien dhe mbrojtjen sociale ose 12 lek në 100 lek prodhimit përgjithshëm kombëtar. Kemi bërë mirë që pensioneve ju paguajm 1.5 miliard dolar për fshir 15 milion dolar për statusin e naftarëve dhe të minatorëve. Ju ushtojm pensioneve 61 milion dolar të tjera si indeksim dhe si bonus. Mjaftojnë, e kemi thënë që me diskutimin e programit të qeverisë, që jo nuk mjaftojnë. Kemi bërë mirë që në ekonomike dhe atësis në dryshë, invalidve, me fjalë tjera, ju paguem 235 milion dolarë duke i rritur me 10%. Pagesës papunësis 9 milion dolarë, bebeve të përsalindur 22 milion dolarë, 270 milion dolarë në total. Kemi bërë mirë që do paguem shumë punën e edukatorve, mësuzëve, pedagogve, infirmierve, mjekëve, ushtarakve, e tjerë me mbi 26 milion dolarë plus. Kemi bërë mirë që shëndetit mirë do i paguajmë 630 milion dolar ose 3.4 lek në shdojnë 100 lek prodhimit për gjithë shumë komtarë. Kemi bërë mirë po brap këtu ke kë shëndetit që do paguem plotësisht vaksinën kundër Covid dhe i të ke imunizuar i fundit. Vaksinat e tjera për fëmijët dhe vakcine gripit për të mënshuarit. Kemi bërë mirë që rrisim skem në rimbursimit i lacheve për 400.000 shqiptarë përfshirë pensionistët smurë kronikë. Kemi bërë mirë që do të paguaj mundëcinë për 475.000 shqiptarët të tjerë me smoshës 35 dhe 75 vjeqë për kontrolin bazë mjekësor, Do paguajmë hemodializën për 1.500 shqiptarë në 234.000 sehanca hemodializë. Kemi bërë mirë që do paguajmë dimën për 25.000 fëmi me sindromën down. Kemi bërë mirë që do paguajmë fisha të diabetit për fëmi e të rinjë. 450.000 i ka nëritur dhe nërisot dhe naturisht do të paguajmë akoma dhe më tepër për këtë ke i bërë mirë, që do paguem kujdesin e syve për 300.000 fmit me smoshës 4 dhe 14 vjeqë. Do bëjmë akoha më mirë nëse paguem e mbajmë fjallëm për pritje, vetëm 15 ditë për një rezonancë magnetike, për një skaner e për të tjera examinimet shtrejnëta. Ke i bërë mirë që për arsimin do paguem 655 milion dolarë për vetëm për para universitarin, 512 milion dolarë. Ke i bërë mirë që do paguem transportin e 35.000 zëndzve që kanë shpinë 2 km larkë nga shkolla, 12.000 mësuzve që kanë shkollën 5 km larë nga shpia, 50% plus Kemi bërë mirë që do paguajmë libra të falas plotësish dherin klasë në nëndë, për fëmijet me ndime ekonomike dherin klasë në 12. Kemi bërë mirë që do ribëm 150 shkolla për 2.000 klasa e për 60.000 në Kemi bërë mirë që do paguajmë garantimin e energjisë elektrike për gjithë këtë vitë. 10 miliard tani dhe 8 miliard vitin e ardhshëm për të mbajtur pa ndryshuar çmimin e energjisë elektrike për familjarët. Kë bërë mirë që drejtësisë së re do të japim 8 miliard lekë, 80 milion dollar. Kë bërë mirë që spaku të rrisin buxhetin deri në 10 milion dollar. Kë bërë mirë që për pastrimin e drejtësisë dhe tingull dhe në apel do paguajm 3.4 milion dollar. Po, edhe nga pikpamja e disiplinës fiskale, Edhe nga pikpame e disiplinës fiskale kemi bërë mirë që kemi njësur të ulim deficitin, pra diferencen mes asaj që do paguaj me asaj që kemi në fakt. Teoria e organit, të famshëm, 5.4% nga 6.8% që është, kemi bërë mirë që nisur, që kemi njësur të ulim deficitin primar, në 2.7% nga 4.6%, kemi bërë mirë që investimet i kemi më të larta se deficitit, plus 1%. Kemi bërë mirë që njësim të ulim borgjën publik në 78.9%, nga 80% që duhet të jetë tavani i paprekshëm më për këtë qeveri dhe për çdo qeveri tjetër. Kemi bërë mirë që këtë vit do të paguhemi, do të paguhem 250 lekë investime për çdo 100 lekë borxh. Pra, siç e shihni ka shumë para në buxhet dhe në qarkullim prej tij. Ne do të mbledhim 5.3 miliardë dhe do të paguhem 6.3 miliardë. Shpenzojmë. Natyrisht ka një debat konstant mbi mbanësinë e qeverisë, konsumin e saj. Qeveria dhe konsumi i tillë ishte zgjedhja jonë, flesin linj me qeverit e çdo vendi tjetër në Europë deri në Amerikë. Ajo që mua më shqetëson është efektiviteti i parave publike, politikave mbështetëse, skemave mbështetëse, pagesave, agresioni i korrupsionit mbi to. Transparenca jo e plotë dhe në denaturimi i instrumentave tani shumë mirë të rregulluar si prokurimi publik, degraduar jo në pak raste në një instrument përfitimit paligjshëm, dëmtimit të garës, konkurrencës me të vendosin e pabarazisë kur duhet ishte një instrument ekonomik që zhvillon për zjedh mirë, drejt, endershëm, teknologjin, inovative, në punë, madhra e shërbime, pra kemi shumë para këtu, në bugjet, në letra. Roga do paguem 900 milion dolarë për vidin e arqëm. 68.196 leka vajdu paga në sektorin privat, në sektorin shtetror. Por, a e justifikojnë? A e justifikojnë administratorët tamë publik këtë pagë? Unë mendoj që jo. Për shëndetin do paguem 630 milion dolarë në gjitha skemat për shirin bursim në ilaceve. Por më mendoj që këto para nuk janë ende efektive plotësisht kur të paktën të në të mëshuarit, së kronik, paguem para nga pensioni për ilacin që i urdronë mjeku. Dhe zënë gati 20-50% skemës të to. Për ndimën e ekonomitet dhe, dhe për pakun, do të paguem 220 milion dolarë, por më mendoj se nuk janë efektive kur ndima, edhe pse rritet, nuk ushenë nuk ofron kontroll plot e kujdes shëndetësor. Arsim Zanati në një paket plot apo kur njerëz vërtet smur paralizuar nuk mund të marrin statusi një herë apo pagesat e rës tjetër. Kjo është Zumbyla Muça nga Çernprosku, 13 vjet invalide, në karrocë, paralizuar në gjysmën e trupit. Ka që nga qeshori që nuk merr pagesën e saj dhe nuk ka shpjegim pse. Ky tetri është Gzim Gazmir Sula nga Thanasaj, po prap i Lushnjës. Shikoni, është pa këmbë fare po ka muaj të tërë që i ka nëhequr paketën higjienës sanitare. Për këtë efektivitet flasun. Për pagesën e papunësisë do të paguhen 10 milion dollar, por unë mendoj që nuk janë para efektive për sa kohë që ne kemi mungesa në punëtor. Është shumë e thjeshtë. Për arsimin para universitar do të paguhen 512 milion dollar, Por unë mendoj që nuk janë efektive. Kur ne bëjmë 30 vite një të njëjtën gjë, financojmë një sistem pa një standart të njohur ndërkombëtarish, një sistem që synon të formojë fëmijën që ne duam, jo fëmijën që ai do të jetë, apo të riun që ai do të jetë. Dhe ka dy arsye. Njëra është disiplina kurikulare që vret ëndrrën. Madje as lejon të ndroshë flasësh për ëndrrën, ta ndiejësh ndrën. Tjetra, ne nuk paguajmë për ëndrrën. Ne paguajmë për tregun. Unë fjala bie ka veten shpesh gafil që edhe kur flasë për teknologjin, i ftoj të rinjë të mendojnë si bëhen parat me teknologjin, apo nga teknologjia. Andrat me parat, ta shpifin. Për ja u themë plot gojen, ta shpifin. Për investime do të paguem 1.1, 1.2 miljarë dolarë, por që vlerë ka kur ne i shajmë punën njëri tjetërit. Shikoni, u kam thënë këtu që ta time dhe borgjën e vendosë kuvëndi. U dhej si juaj, vjen këtu, fletë, thuaj se për herë, për nevoja pushteti, për marveshje dhe regula që të qënë të E ndje kë yuni për të kryuar apsir dialogu. Por, si nuk u ullëm njëherë, ne dhe ju, për të folur për një paket plot investimesh në infrastruktur, rru, ura, tunele, energji, internet, investime në bujësi, në arsim, shëndëci, tu pyës, qdo i bëni ju në dryshe logaras, dhe apë një vrimë më poshtë apo më lartë, qdo i bëni ju, skarfitës, qdo i bëni, do bëni tunel tjetër? po aeroportit vlorës, po skavitës, po parkut fotovoltaikë, karavastas apo spitalës. Po teknologjisë 5G, çfarë do i bëni ndryshe nga ne ju? Nuk duhet besoj se i gjithë beteja është për kontraktorët tuaj zonj. Ky vend kaq është, një çik vendesh, rrugët, urat, tunelet, aeroportet, portet, hidrocentralet, parqet diellore, eolike, etj. Kto janë? këto do jenë? Ne dhe ju nuk dhe i do i bëjmë dot ndryshe, si vendosim dot ndryshe. Për atë që kemë rak zonj, pra për kontraktorët, pa diskutim që ka drejtësi. Ka drejtësi të rejë që mund të meret edhe me ato që ju thoni, edhe me të tjera, e të tjera nga këto. Të vim tek partneriteti publik-privat, që dhe i bëni ju në drysha? këtu një debat shumë të madhë për 113 milion dolarë që të paguem vidin e arqëm. Po e dini që ne kemi 8 vjetë që paguem 100 milion dolarë vit për vit për kontraktorët tuaj në skanim, në pulla, në markim, e në gjdo gjë tjetër cilat i kontraktuat, po ju ta një avlen, ta shajnë një tjetër për këtë? Unë mendoj që jo. Dhe naturisht, po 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 të janë një instrument e ekonomi që duen përdojnë në të mirë të shumë dhe jo në të mirë të disa kontraktorëve. Një bugjet nuk është ekonomia, po naturisht nuk mund të këthejt në barë për të. Ajo që duat të them, pasi edhe koha për mbaron, lidhët me paketën fiskale. Paketën fiskale dhe naturisht, gjithë efektet e saj në bje ekonomi reale. Ajo që mua më dhëmbë është bujësia. Ajo që mua më dhëmbë, jam buqët. A mund të më këtë pjesë? Ajo që mua, ata që mua më dhëmbin, jam buqët. E kemi njësën 2018-ën goditjen, dhe naturisht vazhdo në goditja në sektorin e buqësis. Vazhdo në goditja me skemën e të vëshëst, pa barabartë në hyrje dhe në dalje. Vazhdo në goditja në imputet buqësore. Vazhdo në goditja e habichme edhe në prodhimin e buqëve. Naturisht kemi rëndë akord që përjashtimet, përjashtimet në sistemi fiskal nuk janë përjeqme, por duhet barazie edhe për to. Ndërkoj që ne godasim favoret në bujësi, favoret për bujqit, favoret për prodhusit, për prodhusit, në kraun tjetër nuk prekim favoret apo përjashtimet për ndërtusit. Sot që flasim përjashtimin të vëshë, për funizimi me tokë, është ironike e madhe për funizimi me tokë për ndërtesa, dhe për ndërtesa në zonë rezidenciale ne nuk i prekë. Sot që flasim ne e prekim, pa diskutim, të vëshon në impute bujësore, po ama, akcizën, për birën, ne nuk e prekim. Sot që flasim, ne vazhdojmë flasim gjithë ditën, gjithë ditën, për taksën, bi qumë shimë plur, po nuk me ndojmë, se qëfar dëmit madhë për i bëjmë me skemë në të vëshës, qumë shimë të freskët, të bujku të dhe të fermerit. Ndaj tani në shkoa, që jo mos bëjmë këto, që kemi sjellë këtu me ligjet fiskale, po te kalojmë, gjithë që kemi sjellë me ligjet fiskale bëj mirë për bujkun, bëj mirë për prodhimin e tij. Të barazojmë skemën e të vëshës në transaksionet brendshme nga bujku deri te grumbullusi, deri këtu. Të ndërtojmë një sistem që kostifikon prodhimin e bujkut dhe të vendosin një dyshemet pa kalueshme nga asnjë grumbullus. Të vendosin bursë, të krijojmë bursë që bujku ta di se me sa do ta shes prodhimin e tij. Të bëjmë akoma dhe më shumë se kaq një informacion të përditshëm për tregjet ndërkombëtare që mos jetë ekskluziv, ekskluziv vetëm për eksportuesit që vazhdojnë e vazhdojnë të përfitojnë nga puna e bujkut, të bëjmë edhe më shumë se kaq, të mbajmë për jashtimin në inputet bujësore, e në kraun tjetër të çlirojmë tregun, të çlirojmë tregun e inputeve bujësore nga matra pazët, nga karteli i inputeve bujësore që vazhdon ta dhunoj bujkun në çdo kilogram blerje të këtyre inputeve. Po e mbyll duke cituar Fermerët po shtrydhen nga fuqia e përqëndruar e tregut në industrinë e imputëve bujësore. Nga njërë anë, furnizus dhe farës, plerave, ushimit dhe pajisjeve, dhe fuqis të përqëndruar të tregut në kanalet për shqitjën e produkteve bujësore, nga anë atjetër. Si rezultat, përfitimi i fermerve nga vlera e produkteve të tyre bujësore, ka, ka rënë, ndërkoj që rruajt e autonomis dhe realizimit të ardore të qëndrushme për fermerët, blektore dhe punëtorët dhe tjerë bujësis është betej. Nuk janë fjalët e mia. Janë fjalët e presidentit Joe Biden në urdhin e ekzekutiv për nxitjen e garës në ekonominë amerikane të datës 9 korik 2021. Me gjithë çfarë janë thënë gjatë gjithë këtyre ditëve për këtë çështje. Me gjithë çfarë janë thënë. Edhe dje, edhe sot për këtë çështje ju duhet të rkas me thënë drejtën. Por nuk e besoj që ne jemi më mirë se Amerika. Betej thot presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës duke u dal krahas fermerëve.